të flasim në këto momente për Bike Fest Tirana, eventin e njohur tashmë për kryeqytetin e jo vetëm që nuk zhvillohet për herë të parë në Tiranë, i organizuar këtë herë në datë 3 qershor në sheshin Italia dhe duhet ta theksojmë. Tirana tashmë frymoll së bashku me gjithë ciklistët, rrugët i kemi të mbushura me ciklistë dhe ciklistë, të cilët zgjedhin që të lënë makinën në shtëpinë e tyre, ta zvendësojnë më së miri me një dyrotak, e themi në këtë lloj mënyre. Mirë, jemi në studio me dy të ftuar shumë interesant, ata që janë kujdesur për eventin, por që besoj që mikesha e tyre më e mirë është patjetër bicikleta në të përditshme dhe ndoshta kanë qenë dhe frymëzues dhe ngacmues për shumë e shumë nga miqtë e tyre që ta lënë makinën në shtëpi dhe të kursejnë para. Iden Petra, kryebashkiake e bicikletave, duhet ta themi, besoj kujdesur në imtësi për këtë event vet. Pa tjetër, unë kam shumë për zemër, si fillim falendit për ftesën, një. E kam shumë për zemër se festival, është viti i tretë që organizohet, është një festival që do organizohet çdo vit në Tiranë. Përfshin pjesën e panajirit, ku kemi shumë biznese që merren me pjesën e bicikletave, edhe ata që merren me pjesën e turit, pra kryefjala këtyre bizneseve është bicikleta. Çfarë do të ndodhë gjatë datës 3 qershor? Tek pjesa e panajirit ne do të kemi përveç se bicikletat ekspozuara që janë të viteve të fundit edhe shumë nga qytetarët mund t'i marrin me mund t'i blejnë me ulje për hir të datës 3 qershor, që është dita botërore e bicikletës, kemi dhe shërbime të tjera ku qytetarët mund të bëjnë mirëmbajtjen e bicikletës falas. Po gjithashtu kemi dhe loja dhe kompeticione të ndryshme që do të jenë shumë argëtuese për të muzikës pastaj që do të zhvillojmë një nga një për të kuptuar se çfarë ndodhi me mua është Sai Mirmuka, themelues i grupit Dyrotaku. E thash më së miri Dyrotaku. Mirë se vjen, jo vetëm ky event është rëndësishëm, por unë besoj puna që bëhet në 365 ditë të vitit për bicikletat është shumë e rëndësishme për t'u treguar sot. Ne më zi presim datën 3 qershor, është dita ndërkombëtare e bicikletës, është dita jonë. Pavarësisht se ne çdo ditë e kemi bicikletën mjetin tonë pandashëm, më thonë unë ikim punë me bicikletë, dal edhe me shoqëri me bicikletë, edhe përveç asaj edhe vizitojmë shumë vende të ndryshme me bicikletë. Më thonë bicikleta për mua është gjithçka. Sa mirë e thënë në këtë lloj mënyre. Iden, teksa shohim një event të kësaj natyre dhe shohim efektet pozitive patjetër. Cilët janë ata që afrohen në këtë event? Jo vetëm ata që zgjedhin të vinë me bicikletën e tyre, por ndoshta edhe ata që iniciohen dhe frymëzohen për të patur një bicikletë nga ky moment. Duke marrë parasysh natyrën e aktivitetit, që ne kemi një gjithëpërfshirje të gjithë grup moshave, kemi dhe aktivitete për fëmijë edhe për të rritur edhe për moshën e tretë. Le të themi që është kjo mosha 20-35, që është pak më paktën ka një numër më të madhë që është pjesë aktivitetit, po kemi dhe pasaj dhe grupë moshën tjetër. Ndërsa, përsa i përket aktiviteteve që janë të përshira brënda në panajirë, mund themi që gjithë qytetarët e Tiranës mund gjenë interes, dhe ndoshta dhe këj panajirë dhe këj festival bicikletas edhe ti nxisë që të përdojnë bicikletën dhe ata që nuk e përdojnë. Kryesisht kemi zgjedhur vende që janë pak publike dhe më të populluara si sheshe. Në dy vite e para kemi organizuar tek sheshi Italia, ndërsa këtë vit do të jetë tek sheshi Kreativ, duke qenë se përveç se është një zonë e banuar dhe ka edhe shumë fëmijë dhe ka edhe shumë banorë rreth qytetit që do të bëhen pjesë e festivalit dhe panajirit, kjo është dhe një nga arsyet pse kemi vendosur që ta zhvillojmë për këto vende, sepse duam të tërhiqim sa më shumë qytetarë që të bëhen pjesë këtyre aktiviteteve dhe të ndikojmë edhe për mirë tek ta. Dhe kur flasim për grup moshat dhe për qytetarët e Tiranës, fëmijët janë përdorues të bicikletave, çfarë keni bërë në punën tuaj? Patjetër, unë shikoj shumë, bëhet shumë qefi që shikoj nëpër shkolla që shikojmë shumë fëmijë me bicikletë. Ne mundohemi që bicikletat jetë shpërndarë në gjitha moshat. Komitetin ton kemi edhe mosha që janë 60 vjeç, 65 që na ndjekin, kemi ngjitur shumë male gjithë bashkë. Për ne mosha nuk ka rëndësi. Bicikleta mund të përdoret në çdo lloj moshe. Për pos dëshirës së mirë, ku favorizohet Tirana? Në cilat segmente për të përdorur bicikletat së tepërmi? Tashmë është bërë miqësore dhe vite duhet ta themi në infrastrukturë për t'i suportuar dhe për të dhënë gjithë aksesin e mundshëm që të ndjehesh komod dhe i sigurt teksa ti zgjedh të kesh një bicikletë në përditshme. Tani ne momentalisht është okay për të mbuluar në kursi, është i sigurt. Një problem që është shumë i madhë që unë vejnë duke gjithmonë, janë njerëzit që parkojnë makinat të kursit e bicikletave. Dhe i bëjë thirrje dhe policisë rrugore. Unë jam ai që marë gjithmonë policinë rrugore në telefon, ju lutëm, në gjeroni kursit.
sepse i vetmi problem është parkimi i makinave te kursia bicikletës, që është një gjë shumë e gabuar. Ka ndodhur që policia ka reaguar pak ndaj kësaj. Është edhe për të MDS-ja se infrastruktura. Po, gjithsesi kursit janë shtuar, kemi 58 kursi bicikletash momentalisht në Tiranë, të cilat do bëhen 94 në vitin 2024, që është pothuajse dyfish. Pra, institucionet po i kushton rëndësinë e duhur dhe pjesës së komitetit të ciklizmëve. Por duhet nuk mund të themi që në mendësinë e shoferëve. Tani është shumë e rëndësishme. Patjetër që ka problematika, por duke krahasuar me 6 vitën përpara, kemi një ndryshim e transformuar. Kemi një numër dhe do doja të ndalesha edhe një moment. Kemi një numër se sa përdorues të biçikletave ka sot Tirana ose të paktën 1% për të kuptuar zhvillimin. Në bazë të counters të këtyre numëruesve që kemi në për kursit e bicikletave, po, që janë vendosur nga bashkëpunimi gjerman, ne kemi numëruar vitin e kaluar 3 milion lëvizje me bicikletë. Nuk po themi që janë 3 milion pedalues, por të bie të kemi Shqipërinë dhe turistët me bicikletë. Me një llogaritje që është bërë dhe nga Instati, janë diku të 40.000 ciklistë. 40.000 ciklistë. Është një lajm besoj i mirë duke bërë një krahasim ndërvite, duke parë dhe punën tuaj ndoshta. Është shumë i mirë. Ne kemi bërë dhe një kërkesë, kërkesa jonë është për te Tiranës që mund të jetë të bënd të kërsi jashtë rrethinave Tiranës, sepse në lëvizin në përfshatrat e Tiranës, edhe një kërkesë ime ka qenë që të bëhet një kursi dedikuar drejt tek QTU-ja, që njerëzit të shkojnë në punë te QTU-ja ose drejt tek Tegu, njerëzit që shkojnë kanë punën tek, të shkojmë me biçikletë, është që shumë e bukur, është ekologjike dhe është ekonomike. Dhe e rëndësishme është që biçikleta mund të bëhet edhe një mënyrë argëtuese për të vizituar Tiranën dhe jo vetëm. Dhe ka disa ture të posaçme të cilat i bëjnë turistët shqiptarë të huaj që besoj të njohin Tiranën më mirë, por gjithashtu dhe vetë Shqipërinë me pak udhëzimet e dhura, se patjetër që duhet një manual. Çfarë ka ndodhur? Si ka qenë impakti? Ne nisëm rastësisht, jemi krijuar gjatë pandemisë dhe filluam duke fshati parë që vizituam ishte Baldushku, pamu i varë në Kakunjës, ishte shumë e bukur, pastaj me grupin shikojmë dhe këtë, shikojmë dhe atë, tani e kemi bërë si plan ku do ikim, cilat janë fshatrat më të bukura të Shqipërisë, ne e kemi bërë planin që do i vizitojmë të gjitha. Madje kemi dalë dhe jashtë Shqipërisë, kemi vizituar Liçin e Orit rreth Rrotull, kemi vajtë në Ulqin, kemi vajtë në Kosovë dhe shpresojmë të këtë verë të vizitojmë dhe Greqinë me biçikletë. Duket fantastike. Dhe Iden, kemi të paktën përsa i përket përdoruesve të bicikletave, sjellje të reja, pra janë njohës shumë të mirë të bicikletave, në prej ke pak më parë një temë shumë të mirë, që të zgjedhësh bicikletën e duhur, është shumë e rëndësishme. Po, kjo është vërtet, praktikisht Tirana ka një teren shumë të mirë për të pedalua dhe kjo e favorizon pak nga pjesa e ciklizmit. Tani, mundësia e ciklizve të pak të në kote fundit duke marë parashyshe aktivitetet që janë zhvillua dhe gjithashtu duke krijuar edhe një duke krijuar hapsira të reja që i bën ata që të qojnë qytetin ndryshe, përfshirë këtu kosit e bicikletave, parkingjet, hapsirat publike, edhe qytetari fillon të sillet ndryshe. Është vënë re një ndryshim në sjelljen e ciklistëve, duke qenë se tashmë pas 2 vitesh, se para 2 vitesh kur filloi të shohë numri i ciklistëve ishte pak më problematike, por tani pas 2 vitesh për hir të aktiviteteve për sigurinë rrugore që zhvillohen në Tiranë, kanë filluar të respektojnë dhe sinjalistikën e tyre, kanë filluar të lëvizin hapsirën për kacet dedikuar për ciklistët. Po që ka akoma punë, kemi akoma hapsirë për të bërë më shumë. Po më ndoj me kalim në kohës dhe për projektet e ardhshme që do na vinë, do situata sa do vje dhe bëhet më mirë. Kështu që kjo është pozitive. Se mirë, gabimet më të shpeshta që bëjnë ciklistët në përzgjedhjen e bicikletës për masat e saj. Tani, qytetarët të thjesht normalisht jo ne, sepse ne ju tash me një bërë ekspert, jeni ekspert? Ekspert jo, po kemi shumë informacion. Pra nuk e keni problem zinxhirin në gjithë shka që ka për bicikleta? Qëfar në gjithë problem? Duhet i bëjë një përthirje që gjithmonë duhet të shikojnë masën, sepse shofë gjithmonë që marrin masa shumë të mëdhajt, bicikleta dhe shumë vogla dhe i rinë keqë dhe thonë pasaj, jo, po bicikleta të lodhan dhe i këte, harrojnë të frynë gomat, ose ta lajnë, ta pastrojnë, ta vajisin edhe. Momentin që nuk i bëjnë këto shërbime, normalisht bicikleta do i lodhi, do i mërzisi. Momentin që ato do marrin bicikletën e dur, me gomat e dur, ose shikojnë Tiranë, me bicikleta mali, lëvizin Tiranë, ose ikin punë, normalisht ajo të lodhë shumë. Do të marrësh bicikletë për qytet, një bicikletë city, me gomat holla, që ecë më letë,
Por për turet ndryshon besoj. Për turet duhen disa masa të tjera. Ne, un kam 7 bicikleta dhe kushtohet terreni, përdoret bicikleta duar. Por për Tiranën nuk duhet as bicikletë mali, as bicikletë, domethënë që është për rrugë të larga, duhet një bicikletë normale me goma të holla, duhet i shikosh gjithmonë, biles kishe me idën i bisedë që thoshte s'po m'pëlqen kjo bicikleta, i thashë, gomat i ke fry, po di, o thahe, pasaj kur i thashë, do të frysh gomat, që te si, do më dojnë, një detaj vogël që bën shumë diferencë, dhe ti se kupton, se tani vjetë vera dhe normalisht, bëhet më vështirë pedalimi. Cila është mosha e duhur për ta lënë një fëmijë, një adoleshent për të ecur i qetë në gjitha rrugët e Tiranës për të aksesuar ato vend dhe pika që duhet të aksesoj gjatë ditës, duke ditur progresin që kemi bërë në këto vite? Un kam parë fëmijë në kryesisht e Tiranës, kryesisht në kryesinë e Muslimsyrë, që janë diku të 7-8 vjeç edhe lëvizin, domethënë absolutisht nuk janë të shumtë në numër, por që kam përshtypjen që në atë moshë edhe mund ta lëm fëmijën që të lëvizë me bicikletë. Pa tjetër, nëse e di bicikletën mirë dhe nëse i mësohet siguria rrugore dhe se si të sillet në rrugë. Profesoria pra, jo vetëm të mos e bicikletën, por edhe siguria rrugore. Në momentin që fëmia mëson sigurinë rrugore, mëson ato tabelat më të thjeshta, mëson semaforin për parsin kush e ka makina apo e ka këmsori ose bicikleta, fëmia mund të vizi lirshëm Tiranë. Është shumë mirë. Dhe iden, përse duhet të afrohen ata që nuk janë ndoshta ciklist të Tiranës, nuk kanë ende një bicikletë në shtëpinë e tyre, nuk kanë patur një qasje në Bike Fest? Pse duhet jemi prezente ne, ata që jemi fajtorë që vazhdojmë dhe ndotim ajrin e Tiranës? Kjo për arsye sepse në Bike Fest, përveç se janë bizneset më të mira të Tiranës pjesëmarrëse, të cilat janë në fushën e ciklizmit, ata mund gjejnë dhe bicikleta që janë me të çmim më të ulët se gjatë gjithë vitit, duke përfituar ditës botërore të bicikletave. Përveç këtyre, atje do të ketë dhe ekspertë që do i sugjerojnë bicikletat që mund të përshtaten. Që i përshtaten aty më së miri, një prej tyre saj miri, që e di shumë mirë. Do i mësojmë falë. Do i mësojmë edhe pjesën kush nuk di bicikletën, do i mësojmë edhe bicikletën aty, do i mësojmë edhe pjesën e shërbimeve shumë vogla të bicikletës, që bicikletën ta mirëmbajnë edhe të jenë sa më komod. Është edhe një mënyrë shumë e mirë për të lëvizur në rrugët e Tiranës për grup moshën e tretë. Në mendimin tuaj, ata të cilët nuk duan të shpenzojnë për një makinë, janë të lodhur me trafikun, duan të lëvizin nga shtëpia e tyre tek shtëpitë e fëmijëve, e keni parë se sjellje të shtuar? Janë shtuar shumë dhe duke qenë një mjet kaq i shëndetshëm për të lëvizur çdo ditë, unë mendoj se i përshtatet më së miri. Ide i tha gjitha. Do shta edhe për të vizituar së bashku me ju atraksionet e Tiranës, to më të afërte. Patjetër. Janë disa zona shumë të afërta që me bicikletë bëhen shumë kollaj dhe një kohë shumë shkurtër. Mirë, për ta përmbyllur këtë bisedë, një ftesë për qytetarët e Tiranës dhe jo vetëm. Përse duhet ta zgjedhim bicikletën dhe ta lëmë një herë e mirë makinën në shtëpinë? Atëherë, e para është shëndeti. Nuk ke pse të merresh me dieta, por thjesht ecë me pedalon me bicikletë dhe do shikosh që pas disa kohësh, normalisht që pas 1-2 ditësh do shikosh që ti je dobësuar dhe do ndihesh shumë mirë fizikisht. E dyta është pjesa që arrin kohë, domethënë unë jam shumë eksakt me momentin që lej takim, jam kështu për 10 minuta, 5 minuta jam aty sepse nuk dhe se kam atë që zuri trafiku. Pjesa tjetër pastaj është pjesa ekonomike. Mos harrojmë që makina ka shumë shpenzime, kurse bicikleta është pa kosto. Pa kosto. Gjithmonë dhe nëse riparimet ja bën vetë. Iden, përse? Për te gjithë gjërave që përmendi dhe sa i miri që ndrojnë dhe paka shumë i përmbledhi të gjitha, doja t'i thoja thjesht gjithë qytetarëve të Tiranës, mos e kaloj jetën në trafik, po i pi bicikletës edhe për te lirisë që ofron, një i shëndetshëm, arrin në kohë dhe aq më tepër është në të mirën e qytetit, përveç se në të mirën e individit, duhet t'i investojmë pak edhe. Duhet të vlerësojmë edhe komunitetin. Patjetër, po. Iden, Sajmir, ju falenderoj shumë që na sot një frym të re, na dhatë një shumbull interesant bitë gjitha dhe le të shpresojmë që dhe ata që ende nuk ka një bicikletë në shtëpinë e tyre të mësojnë të lënë makinën në shtëpi dhe të bëhen edhe ata pedalues. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ne vijojmë një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne.